të gjithë përbërësve kimik të kësaj bime, të thundërmushkës. Në kombinim me bim të tjera, është, le themi, kjo bim që pranon edhe bim të tjera për të bërë çaj, për të fuqizuar përbërësit, apo në vete? Unë jom kot kam sjell këtu edhe lule delen, e cila kjo mund të themi ngjan me margaritën, por është më e vogël. Atëhere, nëse ne i bashkojmë këto që të dyja, atëhere efekti veprues i tyre vazhdon që të shumë fishohet. Si të thuash, jo vetëm qetësohet kolla, por iki njëkohësisht paksohet edhe nxjerrja e sekrecioneve dhe njëkohësisht kjo është, si thuash, në një familje me kamomilin dhe na ndihmon edhe në largimin e gazrave nga zorët. Kështu që heqim dhe këtë fryrjen e barkut dhe të zorëve, thjesht duke bërë një kombinacion të këtyre luleve. Pra, nëse do të shikojmë tek gota aty, ne jo më kot kemi hedhur. Pra në një gotë me ujë kemi shtuar thundërmushk edhe lulen e deles. Afërsisht unë kam hedhur aty 200 ml ujë dhe kemi hedhur edhe një lugë gjelle, ku më shumë kam hedhur petalet, lulet të thundërmushkës dhe më pak lule dele. Atëhere, po të ishte ujë i nxehtë aty, ajo do të na ngjyrosej shumë shpejt dhe teleshikuesi do të thoshte, shiko, këta e kanë improvizuar me diçka. Por unë e lash këtu të ftohtë dhe prap ajo filloi që ta thyej atë ngjyrën e transparencës së ujit. Nuk e lëshuar pak a shumë nga ngjyra e secilës. Po. Atëhere, nëse ne do të bëjmë këtë veprim, të marrim të hedhim ujin e nxehtë në një gotë, 200 ml, të hedhim një lugë gjelle me lulet e thundërmushkës, ta mbulojmë me kapak, e lëm 10-15 minuta, ne kemi marrë një çaj të mirë, të mrekullueshëm, që na ndihmon shumë mirë në rigjenerimin e rrugëve të frymëmarrjes dhe qetësimin e kollës. E dyta, nëse e bëjmë një kombinim, pra kam lule dele, kam edhe thundërmushke, përsëri afërsisht një lugë gjelle, ku dominante le të jetë në raportin për shembull 2 pjesë lule thundërmushke dhe 1 pjesë lule dele në 200 ml ujë. Ky është një çaj i mrekullueshëm për qetësimin e kollës dhe të spazmave të mushkërisë. Uji lihet 10-15 minuta, kullohet, mundet që të ëmbëlsohet me pak mjalt. Po. Ka një shije të hidhur sipas tanineve dhe përbërësve? Pak, ndaj edhe për ta qetësuar. Pak rrudhse. Përdoret tek fëmijët, në cilat mosha mund të fillohet ky çaj? Mund ta përdorim pa frikë edhe tek fëmijët, vetëm atyre u japim kështu lug në mënyrë të vazhdueshme. Jo më kot e ka mbushur një kavanoz me lule thundërmushke. Për të treguar këtë gjë, nëse neve i mbledhim këto lulet e thundërmushkës, i thajmë afërsisht 50% dhe i vendosim në një vazo, ta mbushim këtë vazon me mjalt, ndoshta mjalt gështenje, ta mbyllim dhe ta vëmë në një errësirë. Për sa ditë? Mund ta lëmë edhe 40-45 ditë derisa kur të vijmë një ditë që ta hapim kavanozin. Ngjyra do jetë besoj më. Ngjyra nuk diskutohet që është bërë më e errësuar, por edhe lulet janë tretur në acidet organike që ka mjalti. Në ato enzimat. Pas e konsumojmë vazhdimisht me lugë. Dhe më vonë këtë mjalt të gjithë ata që janë me azmë bronkiale mund ta përdorin një lugë çaj në mëngjes, një lugë çaj në mbrëmje. Ndoshta edhe një lugë çaj në drekë. Asnjë efekt negativ në organizëm nuk ka. E marrim kështu siç është, me gjithë ato lule tashmë si të dekompozuara, të tretura dhe e ham në mëngjes.